Gjo, selam aleikum. Aleikum, selam. Por të dëgjova që thunë në tavoline, po të qef me e incizun video. Për vlonë të nërvin ativin, poetin. E ceki një shkrim, shamia me... A e ka shkujt një shkrim jashtë zakon shumë, vajza me shamia dhe vajza me maskë. Në para një 15 vite, kur ishte problemi i shamis aktual edhe atere, edhe një krasim shumë bukur, edhe se në atë ku ishe në lo aktual në Shqipëri dalje e njerëzve me maska mi vjedhë u të tartë në për rrugë. Êshtë e ka ma shumë se pesu. Një për grupeve pa qenë një vajzë me maskë të mëdojnë pjesë i grupit hajnëve. Edhe krasimi ishte kultura, feja dhe mëdojnë, e cila ndërton identitet, ndërton intelekt, ndërton dhe karakter, nuk duhet këtë problem, ashtu si që fatkesisht e bëjnë islamofob problem në për media, në për shkolla, në për udhëzim administrative. Por kjo kultur, ku mungon feja, mungon humanizmi, mungon kujdesi, për të në shkodon si dhe njëzë, në femën e cilë e mërë guzimin, të pjesin një bande që dalin edhe vjedi njëzit në për rrugë, të shkisin. Edhe ishte një krasim jashtëzakonshëm që edhe sot me lezu, në besoj që kush ka me lezu pitrive ka më knash, në më thonë, krasimin edhe fushin artistike që ka përdor Ervini në dhëtë në këtë këtë, vajza me shami, vajza me maskë. Është një internet, mundë me gjithë edhe me lezu, besoj që kush do që e lezon edhe sot ekstra gjithë, ka me gjithë një knasi intelektuale në shkrimet. Jo vetëm këtë këtë, pa dhe shkrimet tjera që i ka Ervini, Allah u jep shnetet mira, amen, sukses njëti, inshallah. Amen.